Përshëndetje miqë. Emri im është Ivana dhe mirë se erdhët në hapësirën tonë për ushtrim dhe relaksim. Sot dua të mësojmë diçka për sfidat. Çfarë janë sfidat? Si ti shohim ato sfida para nesh? Dua gjithmonë të drejtohem sikur ato janë udhëtime ku nisem. Dhe nëse duhet të ballafaqohem me diçka, në fillim ndërtoj një emocion në vete, bëhem gati me gëzim dhe mezi pres të nisem. Ndonjëherë rrugës është letë, por jo gjithmonë është e letë. Ndonjëherë ka pengesa dhe sfida, dhe ndonjëherë ato sfida din të na frustrojnë. Gjithmonë provoj të gjej mënyrë të kaloj në për to, të mos heq dorë që të kthehem në fillim. Por kur jam nisur të fitoj çdo sfidë, një mënyrë si trut tanë mësojnë ato është se duhet të përsërisin se munden, din, kanë besim në vete. Trut tanë mësojnë në përmjet përsëritjes. Përsëritje mjaftueshme dhe kështu do mësojmë. Kështu mësojmë mësime, por edhe gjëra negative për ne. Se ne nuk mundemi diçka. Njëherë themi se nuk mundemi. Edhe s'do ta bëjmë. Unë mendoj se ja vlen të kalohet sfida dhe të mësohet diçka e re. Kështu mësojmë të dashur miq, rezistencë. Gjejmë forcë në vetvete dhe kalojmë çdo pengesë. Dhe ato e bëjmë me përsëritje. Mësojmë dhe përsërisim. Përsërisim dhe mësojmë. Sot do kemi sfidë të ushtrojmë pak me këtë trupin tonë të bukur dhe të mësojmë trurin se mundet shumë. Do t'i përsërisim disa gjëra të mira deri sa ushtrojmë dhe kalojmë në për sfidën. Të fillojmë. Së pari, shtrihemi në shpinë me gjunjë të përthyer dhe duar shkojmë pas koke. Kur do shkojmë lart, do themi: unë jam e fortë. Nëse je djalë, ti je i fortë. Unë besoj në ty. Tani, përsëri. Unë jam e fortë. Unë jam e fortë. Grihu. Unë jam e fortë. Dhe hera e fundit. Unë jam shumë e fortë. Merë frymë këtu. Dhe nxire frymën, relaksoje trupin, lëshoj pëllëmbët pranë trupit dhe bëhu gati për sfidën e dytë. Duart fort në tokë dhe do përsërisim në zë. Unë jam rezistente, por do t'i ngrem këmbët. Merë frymë lartë. Unë jam rezistente dhe uli këmbët. Unë kam rezistencë dhe uli këmbët. Unë jam rezistente dhe lëshoj. Unë mundem dhe uli. Unë mundem çdo gjë dhe uli. Unë mund të duroj çdo gjë dhe uli. Dhe tani këtu, unë mundem çdo gjë, mund të duroj çdo gjë, mund të duroj çdo gjë dhe uli. Zbutu, drejt. Si ishte ndjenja? Me çdo fjali mësuam se kemi më shumë forcë. Tani do t'i kombinojmë ato të dyja. Dhe me duar të shtrihemi dhe me këmbët derisa ato ngrihen lart. Duket e vështirë, provojeni, do të jetë argëtuese. Dhe në zë do të themi: unë mund të fitoj çdo sfidë. Së pari thuaje, pastaj nisu. Unë mund të fitoj çdo sfidë. Dhe kërkoj këmbët dhe ulu poshtë. Unë mund të fitoj çdo sfidë. Ngrihu dhe sprit. Unë mund të fitoj çdo sfidë. Ngrihu dhe sprit. Edhe dy herë miq. Unë mund të fitoj çdo sfidë. Ngrihu dhe sprit. Hera e fundit, kemi forcë miq. Unë mund të fitoj të gjithë këto. Merë frymë lartë, mbaje, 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 dhe të rëzohesh. Ska gjë. Druam, tani mund të relaksohemi. Të hapim pëllëmbët dhe të themi në vete. Je butësi dhe lumturi. Përsërit në vete, je butësi, je lumturi. Miq, çdo sfidë duhet të përsëritet për ta mësuar.
Pranda e përsëri në vete do përsërisim. Unë jam e fort. Dhe ngrem 5 herë lart muskujt e fort të bëhen që ti kemi të shëndetshëm. Hajde! Një herë. Dy herë. Tre herë. Katër. Unë jam e fort, mundem. Pesë herë. Dhe të ulemi. Tani të bëhemi gati të ngrem këmbët. Të themi se janë rezistent dhe të fort. Merë frym lart, uli poshtë. 10 herë provojmë kështu me këmbët. Mundemi. Tani hera e tretë jemi lartë dhe ulemi. 4 herë. E 5 sa kemi mbaruar. 6. 7. 8. Gjej rezistencën tënde përsërit. Unë jam rezistente. Ja. Relaxo. Tani, edhe këmbët dhe duart janë të gatshëm për çdo sfidë. Dije se kjo është kështu. Do përsërisim kështu 5 herë. Me duart do të kapim këmbët. Dhe në vete do themi se çdo sfidë mund ta fitojmë. Të fillojmë shok. Duart lart nga këmbët dhe ulo. Ngrihu lart dhe ulo. Si të rëzohesh? Hera e tretë të provojmë. Këmbët drejt. Ndoshta mund t'i kapim, mund t'i lëshojmë. Edhe dy herë miq. Mundemi lart dhe të ulemi. Hera e fundit, mundemi. Dim që çdo sfidë ta fitojmë. Shkojmë lart. Ja, të relaksohemi, të bijem. Miq. Faleminderit për këtë sfidë. Shpresoj se mësua diçka për vete dhe e di se dha gjithçka nga vetja. Dhe tani, që të falenderojmë këtë trup të fort e rezistent, që çdo gjë mund të bëj, të vendosim duart në zemër, të marrim frym dhe të nxjerrim frym. Merr frym. Dhe tani zemrën, do ta mbushim me një përsëritje. Unë jam e lumtur. Unë jam e gëzuar. Unë jam e fort, rezistente. Dhe mundem gjithçka. Unë jam e lumtur. Unë jam e gëzuar. Unë jam e fort, rezistente dhe mundem gjithçka. Le t'ju përsëritet kjo edhe në mendje. Të dashur miq, unë e di se mundeni gjithçka, di se çdo sfidë mund të tej kaloni. Dhe sikur të mos keni bërë diçka, kemi dhënë të gjithë forcën tonë, të gjithë rezistencën tonë, dhe jemi më të pasur, më të fortë dhe më të qëndrueshëm për nesër. Dhe nesër sfida të reja. Deri atëherë ju përshëndes të dashur miq. Faleminderit që shoqërohemi.